Në këtë takim tjetër të madh me historinë, me aspiratën, me misionin tënë për Shqipërinë, si gjithë Europa, Ramaik! Zonja dhe zotri, vetëm 28 orë më parë, Shqiptarët u bashkuan në një protestë e jashtëzakonshme për të kërkuar një të drejtë të patjetërsueshme të kushtetutës tonë, një të drejtë elementare të demokracisë, garancinë për lirinë dhe dinjitetin e çdo shqiptari, themelin e vlerave europiane, votën e lirë dhe të ndeshme. Qeveria dhe kryeministri i legjitim të dalë nga votat e plera mendimin e krimit organizuar, ju përgjigj thirrjes tonë me dhunë barbare, me provokime, me rrahje, me gaz lëndësjelles, me gaz hembues, qindra mijëra protestues paqësor, qindra mijëra bashkëqytetar të Tiranës e ndjen përgjigjen e vetme, zgjidhjen e vetme që ka ofruar Edi Rama për problemet të mëdha që i ka shkaktuar, për plagët që i ka hapur këtij vendi, familjeve shqiptare, qindra mijëra shqiptarëve dhe qindra mijëra tjerëve që i përzurin në kurbet. Përgjigja e vetme e Edi Ramës dhe pandës ti kriminale ishte dhuna. Me dhunë i mori zgjedhjet, nuk i fitoj. Ky është një parlament i legjitim, qeveri i legjitime, kryeminister i legjitim. Tash 2 vjetë, prokuroria ka vetëm një mision, të ndalë hetimin e dosjeve kriminale ku janë kapur Edi Rama dhe kupone e rilindjes në përshpunim me kuponin e mafjes për të vjedhur më të shtrejtën vlerë, më të shtrejtën investim që ka çdo shqiptar, votën, mundësin, lirin për diktuar me votë, për të zgjedhur me votë, pa cilë nuk ka mirëqenje, nuk ka punësim, nuk ka shëndetësi, nuk ka arsim, dhe me të vërtet nuk i kemi asë një për tyre, sepse Edi Rama i vjedh të gjitha këto, dhe nuk jep llogari askund, përveç se para krimit organizuar, me cilët vëllin zgjedhjet, dhe oligarkëve, me cilët vjedh Shqipërinë, plen vota dhe grabit pronat dhe pasurit e shqiptarve. Dhun, ndaj punojnësve të darguar me të padrejt nga administrata publike. Dhun, ndaj atyre që mbajnë administrat publike e trajtojnë si sklever ndaj pushtetit. Dhun, ndaj si përmarjes me taksat darta dhe bandat e taksidarve që sillen si terrorist, i detyrojnë mbyllin bizneset, ju heqin bukën nga goja. Dhun ndaj të papunëve, dhun ndaj fëmijëve dhe voglushve që flinin në shtëpitë e tyre tek bregu lumit, dhun ndaj voglushve të unazës, dhun ndaj prindërve të tyre. Dhuna është e vetmja zgjidhje që ofron Edi Rama. Ne jemi sot në këtë mashtrim proteste për të thënë qartë dhe prerë. Ne refuzojmë dhunën e qeverisë ardhur me dhunë. Ne do t'i përgjigjemi me bashkimin e shpirtrave tanë, me besimin tonë në vlerat e idealit e Europës, me fuqinë e bashkimit, me fuqinë e pjesëmarrjes, me fuqinë e vendosmërisë, me fuqinë e shpresës që ka lindur e nuk e shuam dot, as shiu i pekuar i Perëndisë, e as më pak dhuna barbare e Edi Ramës dhe veglave ti kriminale.
nuk ka shqiptar që nuk e di, se këtu kemi ardhur si rezultat i dhunës shtetërore. Nuk ka shqiptar që nuk e di, se dhuna shtetërore është produkt i dhunës zgjedhore, dhe se dhuna zgjedhore është vetëm një mënyrë e Edi Ramës për të marrë e për të mbajt pushtetin. Ne nuk jemi këtu për pushtet, ne nuk jemi këtu për karrike, ne nuk jemi këtu për mandate, ato i doqën, sepse jemi e do t'jemi në kraun e qytetarëve këtë bedej, kundër dhunës, kundër krimit, kundër qeverisë për njëshme krimin. Ne jemi këtë bedej për të çliruar Shqiprin nga krimi. Ne jemi këtë bedej për të çliruar Shqiprin nga korrupsioni. Ne jemi këtë bedej për zgjedhje të lira e të ndeshme, për ndarje dhe kontrolin e pushteteve. Ne jemi këtë bedej për kushtetut, për liq, për shtetin e drejtës. Ne jemi këtë bedej për dignitetin dhe lirinë çdo shqiptari, që kur më mos ketë asnjë qeveri, asnjë qeveritar mundësin t'i dhuroj, t'i gjobis, t'i vjedh, t'i përdhuroj, pastaj t'i përqesh e t'i shantazhoj. Dhe ka vetëm një rrugë si do të mbaroj kjo betej, që t'i japim fund dhunës e Edi Ramës së përgjithshme krimin, të krimit të përgjithshme Edi Ramën, të kuponës korruptuar policisë, që nuk zbaton ligjin, që godet njerëz të pavajshëm dhe mbron kriminelët. Ne duhet dhe do të fitojmë betejën për zgjedhje të lira, për parlament legjitim, për qeveri të qytetarëve, për qytetarët, nga qytetarët, Ramaik! Ndaj, rruga jonte të Europës mbetet e blokuar. Mbetet e blokuar, sepse në Europë nuk shkohet me zgjedhje të vjedhura, nuk shkohet me pandëshkueshmëri, nuk shkohet me drejtësi të kapur që mbron kriminalët, mbron politikanët e korruptuar dhe mbyll sytë para krimit tyre. Ka shi çdo familje shqiptare, ka shi voglushve tanë, ju i dinin gjitha fare mirë. Ju jeni ngritur si asnjëherë më parë. Shikojeni këtë protestë, shikojeni sa madhështore është. Hidhini sytë këtij sheshi të mbushur e të mbushur. Shikojeni njëri tjetrin në sy. Jepini dorën njëri tjetrit. T'i japim dorën njëri tjetrit dhe besën se ka vetëm një rrugë. Do ta bëjmë Shqiprinë si gjithë Europa. Edi Rama dhe klika ti kriminale nuk trem do të më askën. Europa dhe bota e di dhe do të di fare mirë se ne këtu më të shesh dhe qindra mira shqiptar. A ne mban vendit jemi garancia e vetme që lufton për vlerat Europës, lufton për vlerat e perëndimit. E sotmja është një marshim proteste, një marshim proteste kundër qeverisë për një shpegrimin Ramaik! Kundër zgjedhjeve falco, kundër zgjedhjeve të derdhe diktuemi krimin, nuk do të ketë më zgjedhje falco në Shqipëri. Shqipëria do të shlirohet nga zgjedhje falco. Ne do të bashkojmi, ne do të japim mundësinë çdo vllaj dhe motre, socialist dhe demokrat, të vendosë me votën e tij dhe të saj, pa frikën e krimit, pa frikën e oligarkëve, pa frikën e bandës kriminale në pushtet, zgjedhje të lira dhe të ndeshme, qeveri tranzitore, pa përdhunusin serial të zgjedhjeve shqiptare, me një kryeministër tranzitor, për çliruar zgjedhjet, për çliruar qeverisje nga krimi, Ramaik! E sotja
nisime të tjera dhunime, masivisht bandit me uniform urdhruan efektivët të shoqëronin qindra protestues në Fier, në Shkodër, në Lezhë, në Durrës, këtu në Tiranë dhe anë mbanë Shqipërisë. Policia e dhunuar nga krimi nuk bën detyrat e saj. Krimi qeverisë, policia e dhunuar nga krimi, hesht dhe një tufë banditësh me kriminel. Kriminel me uniform dhunoi qytetarët, por nuk na dolën dot na ndalin. Ja ku jemi, gati për marshimin më historik të protestës. A jeni gati apo jo? Edhe ju atje në fund apo jo? Do të na ndiqni, do të jemi gjithë bashkë në këtë marshim. Bëhuni gati të nisim marshimin ton të shpresës, marshimin ton të lirisë, marshimin ton të demokracisë, marshimin ton kundër dhunës qeveritare, kundër krimit dhe pushtetit dhe pushtetit për njishme krimit. A jeni gati apo jo? Jemi gjithë bashkë apo jo? Të gjithë vendosur apo jo? Dy institucione që ju takojnë qytetarve janë sot pjesë e marshimit tonë. Qeveria e cila është e kapur nga krimi, ja ku jemi përballë. Cili është mesazhi juaj? Ta dëgjoj Shqipëria, ta dëgjoj bota. Të gjithë bashkë vëllezër dhe motra, opozita e bashkuar, të gjithë aleatët e Partisë Demokratike, të gjithë partitë opozitare dhe në kramë tonë, artistët e teatrit kombëtar, pedagogët e universiteteve, elita e mendjes dhe shpirtit, drita e syve tanë, rinia shqiptare, studentët shqiptarë bashkuar, për arsime europian, njerëzit e larguar me padrejt nga administrata, dhe për fatmir shumë të tjerë, akoma në administrat, që sot kam fyer frikën dhe janë bashkë me ne në këtë marsh proteste, mirë se vini dhe e zë motra, frika po vdes, shpresa po gjallet, rama ik! Si përmarje, të papun, profesionist, intelektual, pensionist, të gjithë bashkë në një betejë, krah për krah me njëri tjetrin, për të shliruar Shqipërinë nga qeveria e krimit. Itinerari i këtij marshimi proteste nis tani. Jemi sot këtë moment paraforesë të kryeministrit për njishme krimin, kryeministrin ilegjitim që i ka ditët dhe orët e numruara, dhe do të lëvizim së bashku në 5 pika që simbolizojnë institucionet ju ka vjedhur krimi shqiptarëve. Të gjithë bashkë, së pari, drejt një institucioni që nuk garanton më ligjë dhe drejtësi, por vetëm krim, vetëm shtypje dhe barbari. Marshimi i parë do të nisë në drejtim të urës së madhe të lanës, do të thetë djathtas drejt drejtorisë së përgjithshme të policisë me mesazhin se ne duam e do të kemi një polici të ligjit dhe jo një polici të krimit. Rama ik! Pas kësaj do të vazhdojmë drejt vendin që duhet jetë e do të jetë tempull i demokracisë, por sot është fole e krimit, drejt kuvendit me mesazhin tonë të qartë e të prerë se nuk e njohim kuvendin e krimit. Zgjedhje të parakoshme, të lira të ndeshme, do t'i kthej shqiptarve, kuvendin e qytetarve. Rama ik! Dhe më pas, drejt Ministrisë së Brendshme, ku sundon sot një njeri që nuk e lidh asgjë me kushtetutë e ligjit dhe as me vlerat minimale të qenjes njerëzore, por vetëm servilizmi i verbër, vetëm shërbimi pa kushte ndaj patronit që ka emëruar,
për ta trurur me dhunë dhe përbim dhe qytetarve drejt Ministrisë e Brendshme. Dhe së fundi, aty ku mbahen me të padrejtë dhezët e motrat tona, në tretorinë e policisë të Tiranës, jemi dakord me këtë marshim? Jemi dakord apo jo? Të gjithë bashkë apo jo? Para se të nisemi për stacionin tonë të parë marshimit protestës, le t'i japim dhe një shqiptarve kumtin e shpresës, kumtin e besimit, misionin tonë ujnor, fitonën e betejës tonë, të bëjmë Shqipëri si gjithë Europa. Ma fort, si gjithë Europa.